السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمرنا الله تجيت مشيرشميت مشيروسيت. Falënderimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplot, paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër ndashun, i dashmion sallallahu alayhi wasallam kur ka përmendur për jetëgjatësinë e këtij ummeti, ka thonë që mosha e këtij ummeti është midis 60-s dhe 70-s. Pra kjo është ajo mesatarja. Mirë po, çfarë do të bëjë robi më përpara? I dashmion sallallahu alaihi wasallam thotë: "Kullu ibn Adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun." Çdo bir i Ademit është gjunahqar dhe gjunahqari më i mirë është ai i cili pendohet shumë tek Allahu subhanahu wa taala. Mirë po, mëshira e Allahut për robin e tij ka qenë e madhe. Her pas here Allahu me madhninë e vet na vjen neve me kohë, me ditë të shënuame, të cilat janë oferta madhore prej Allahut subhanahu wa taala. I shikon tregtarët kur duan me heqë nga çikat e mallin që është bostok, bëjnë ulje çmimesh. Mirë po, Allahu me madhninë e vet ka shembullin më të mirë. Në disa kohë, në disa momente të vitit, i jep robit ti minuta, kohë, ditë që ti shtoj sa më shumë adhurimet e ti dhe të marri një shpërblim të madh tek Allahu subhanahu wa taala, që ndoshta nuk do ta gjej në ditët e tjera normale. Sa po na kaloi neve muaj i madhnushëm i Ramazanit, ku Allahu duke i ardhur në dim besimtarve prangos edhe shejtan në mënyrë që ti ta shfrytëzosh kohën me ibadet edhe mos të kesh kusht të të pengoj. Jo vetëm kaq, po në muajin e madhnushëm të Ramazanit ka qenë dita e kadrit, ka qenë nata e kadrit, e cila vlen sa më shumë se sa adhurimi i bërë në 83 vjetë në adhurim. Kush është ai i cili i kalon 83 vjetë nga mosha e tij vetëm në adhurim? Pra mirësi e madhe. Po kështu tani jemi në muajin e Dhulhijhes, muaj i fundit i kalendarit hënor. Në këtë muaj të madhnushëm kryhet edhe një adhurim, një shtyllë e madhe e besimit, që është haxhi. Është haxhi. Allahu subhanahu wa ta'ala në librin e tij famëlar thot: "Wal fajr wa layalin 'ashr." Pasha agimin. Sabahu, koha sabahut, fajri. "Wa layalin 'ashr" dhe 10 netët. Kan thon dietarët 10 netët ka për qëllim 10 netët dhe ditët e parë të muajit të Dhulhijhes, që jemi ne tani dhe ka hy dje. Duhet me ditë vllazë ndashon se robi nuk mund betohet për gjithçka. Mirë po, Allahu me madhninë e vet mund betohet për çdo gjë nga krijesat e tij. Mirë po, nëse Allahu betohet për njërin nga krijesat e tij, tregon se kjo gjë ka një çështje të madhe. Është i diçka e madhe. Ka një vlerë të madhe. Nuk bëtohet kot Allahu subhanahu wa taala. Dhe thot: "Wal fajr wa layalin 'ashr", dhe 10 netët. Pra është betu Allahu subhanahu wa taala në këto 10 net.
Le ta shpletojmë i qik sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam që me dit neve gradën dhe vlerën e madhe që kanë këto 10 ditë. I dashmion sallallahu alaihi wasallam në hadithin e sakt i transmetuar nga Ibn Abbasi tek Sahihu Imam Buhariu thot: Ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayam. Nuk ka ditë ku puna e mirë të ketë më shumë vlerë tek Allahu subhanahu wa ta'ala se sa këto ditë. Dhe thot transmetuesi ka për qëllim 10 ditën e muajit Dhulhijja. E pyetën sahabët, i dashmion sallallahu alaihi wasallam ka lavdëruar shumë punë të mira. Mirë po, në këtë hadith thot nuk ka ndaj punë që të ketë më shumë vlerë se sa ajo punë e cila bëhet në këto 10 ditë. E pyesin sahabët të dërgumin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i thon: "Wala al-jihad ya Rasul Allah, wala al-jihadu fi sabilillah." I than: "O dërguami i Allahut, as lufta për hir të Allahut, as jihadi." I thot profeti sallallahu alaihi wasallam: "Wala al-jihadu fi sabilillah." As jihadi për hir të Allahut, në rrugën e Allahut. Vetëm se Nairobi i cili del me veten e tij dhe pasurinë dhe nuk kthehet me ndonjë. Përveç këti personi. Pra, as kjo vepër e madhe, as kjo vepër e madhe, nuk e ka vlerën e punës në këto 10 ditë. Pra, imaginojni vlezën dashun, çdo punë e mirë në këto ditë, ka vlerë më të madhe. Sa që kanë thonë dietarët, midis tyre Ibn Tejmije, Ibn Rajab el-Hambeli dhe tjerë, kanë thonë, ky hadith të regon qartë se këto 10 ditë kanë vlerë më shumë se 10 ditë që Ramazanit. Kanë vlerë më shumë se 10 ditë që Ramazanit. Sepse i dashmion thotë, e ka përgjithsu, s'ka ndaj punë që të bëhet në këto ditë, edhe t'jetë më i mirë. E ka qartësu, e ka përgjithsu, i dashmion sallallahu alaihi wasallam. Mirë po kjo ka dhe i shkak. Ne kena morë që nota e kadrit të 10-100 e funit Ramazanit. Edhe këto, edhe robi duhet impenjohet sa më shumë në këto 10 net. Neve para kemi ditën e Arafatit. Një ditë në të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala krenohet me robët e ti dhe thot kanë hardhë nga çdo vend të pluhurosur, të raskapitur dhe dëshmoni se janë të falë. Pra, imagjino, dita Arafatit, dita më e madhe tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Nata e kadrit, nata më e madhe tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra vëllezër, janë gjona që robi nuk duhet i lejë masdore. Se, me të vërtet, pishmon do bëhet robi ditë në kiametit për çdo moment, çdo qast që e ka nënvletësu. Pra imaginoni, kujtojni vëllezër, nuk ka ditë ku punat tjetë më e mirë dhe të ketë më shumë vlerë të kallahu subhanahu wa ta'ala se sa puna e bërë në këto 10 ditë. Qa ka posbo profetis sallallahu alaihi wa sallam? Punët kanë qenë shumëta. Midis tyre është edhe agjerimi i këtyre ditëve. Pra atë që ka mundësi. Transmetohet nga gratë e profetis sallallahu alaihi wa sallam se i dashmion sallallahu alaihi wa sallam ka pas agjonu 900 e muajt Dhul Hijja, 900 e parë. Këto janë 10 ditë. 9 deri në ditën e Arafatit dhe dita 10 është dita e Kurban Bajramit. Dhe ditën e Bajramit nuk lejohet agjinimi, sepse është ditë që ditë gëzimi, ditë hareje, më u gëzu robi, më hëngër, më pi, më festu. Dita 10. Pra këtë 9 ditë i dashmion sallallahu alaihi wasallam e ka pas agjinu. Dhe si kurse transmitohet në hadithet e sakta. Jo vetëm këtë nëndicin, ka pas agjënur profeti sallallahu alaihi wasallam edhe ditën e 10 të muajit Muharrem dhe 3 ditë prej çdo muaj. I lipset robi këto ditë që sa më shumë me përmend Allahun subhanahu wa ta'ala, sa më shumë me përmend Allahun subhanahu wa ta'ala. O vllai dashun, i dashmion sallallahu alaihi wasallam, çfarë thotë? La yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah.
let ngeli gjuha e njomur prej përmendjes së shumë të Allahut subhanahu wa taala. Kjo gjatë ditëve, vitit. E si i bëhet halli në këto ditë? I dashmion sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër thotë: "Ma min ayamin a'zam wala ahab fihin al-amalu fihin 'inda Allah min hadhihi al-ayam al-'ashr." Nuk ka ditë më të mëdha, më të dashme tek Allahu subhanahu wa taala, që të bëhet, të kryhet në to një punë e mirë, sesa këto 10 ditë. Nuk ka ditë më të madhe dhe më të dashme tek Allahu subhanahu wa taala që të bëhet një punë e mirë, sesa këto 10 ditë. Prandaj thotë i dashmi jon sallallahu alaihi wasallam, fa akthiru fihin min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Prandaj shtojini këto ditë njësimin Allahut subhanahu wa taala. Tahlil është një fjalë që nënkupton thënien la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Njësimin Allahut subhanahu wa taala duke thonë nuk ka zot që të meritoj adhurimin përveç Allahut subhanahu wa taala dhe se Muhamedi është i dërguar i tij. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wat tahmid, falënderimin Allahut subhanahu wa taala. Wat takbir, dhe me thon me marr takbir, me thon Allahu akbar. Pra ajo që është e mira, qysh kur hyn hëna e Dhulhijhas, që ka hyrë dje, e deri në ditën e fundit që gjuhën gurët, do më thonë ditën e tretë baromit, e mirë është me bo sa më shumë të këbirë. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Walillahi alhamd. Me këtë thënje, si kur sa është transmitu dhe nga sahabët, përmlidhet të këbiri, madhërimi Allahu duke thonë Allahu Akbar, edhe tahlili, njësimi Allahut subhanahu wa ta'ala duke thonë la ilaha illa Allah, edhe tahmidi, falenderimi Allahut subhanahu wa ta'ala duke thonë alhamdu lillah. Pra ke kjo thënje për mbledhen gjitha. Pra ne robi duhet sa më shumë në familje, rrugës duke hec me vetën tate, në gjami, kudo ku me qenë. Është e mira që me thonë, me bo sa më shumë. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa yadhkuru isma Allahi fi ayami ma'lumat, dhe e përmendin dhe e madhërojnë Allahun subhanahu wa ta'ala në ditë të caktume. Kanë thonë dietarët, pjesa dërmuese e tyne, që këto ditë janë 10 ditët e mujt Dhulhijja. Janë 10 ditët e mujt Dhulhijja. Gjithashtu transmetohet nga njëri prej sahabeve se edhe duaja këto ditë është e pranueshme. Imagjino vëllezën, ka ndodhur në kohën e Umerit radhiyallahu anhu. I ka shku një hebre nga Beni Israilit, i tharët e librit, i ka shku Umerit dhe i ka thonë: "O Umer, ju keni një ajet në librin e tuaj që po t'na kishte zbrit neve, do më thonë jehudve, do t'a kishim marr atë ditë që ka zbrit kjo ajet për fest, do e festonim këtë ditë." Qeshi prisi besimtarve Umeri radiallahu anhu dhe i thot: "Vallahi," thot, "ne e dim mirë se kur ka zbrit aja jet, edhe në cilin vend, edhe qfar dite ka qenë." Vallahi, thot, thot, "Vallahi, ne e dim mirë se në qarë dite, në qarë kohë ka zbrit kjo ajet." Vallaj, thot, kjo ajet, thot, ka zbritur ditën e Gjuma, ditën e Arafatit, në malin e Arafatit, i ka zbrit profetit sallallahu aleyhi wasallam. E ku mos tjetë, kjo është festa më e madhe. E Gjumaja, festa javës. Dita Arafatit, dita më e mirë. El Haxhu Arafa, e ka përmledh i dashmion sallallahu aleyhi wasallam, të gjithë haxhin me Arafatin. Në qovë se robi nuk e kryen Arafatin se ka bo haxhin, pra i gjithë haxhi përmledhet ke qëndrimi në malin Arafatit. Pra, që ka, kush është kjo ajeti? El jeume e këmeltu lekum dinekum, wa e të mëmtu alejkum ni'meti, wa raditu lekum ul islame, dina. El jeume e këmeltu lekum dinekum, sot ju a përsosa, ju a përmbusha, juve fen tuj, pra nuk ka mangësi në fejnë Allahut subhanahu wa ta'ala. Derin dit në kiametit,
robi do gjej zgjidhje për çdo problem, do ta ketë udhëzim. Wa atmamtu alaykum ni'mati, dhe ju apërmbusha juve nimetin dhe mirësinë time. Wa raditu lakum al-islam dina, dhe ju kam pranuar juve një fetë vetme, një udhë vetme, adha ai është Islami. Pra, një mirësi e madhe. Vlezën të dashun, Ibn Rajab al-Hambali thot një fjalë të madhe. Allahu subhanahu wa ta'ala ka bo ke robi, ke zemra e besimtarit, atë dëshirën dhe dashurinë e madhe që me pa qabën e madhnushme. E ka qef robi, me shku me pa, me bo i her haxhin, i qa zemra. Mirë po, a çdo kush i ka mundësi me shku në qabë? Pra ne, obligimi i haxhit është një herë në jetë, se jo çdo kush i ka mundësi. Pra një herë në jetë e ka robi obligim. Edhe këtë një herë noshta, jo çdo kush i arrin. Sa e sa veta ke, noshta pleqni, mund ta ketë kalu gjithë jetën me adhurim në Allahut subhanahu wa taala, s'është bë marr me shku, se ka dhe shpenzime, do dhe ta ka trupor. Mirë po, mëshira Zotit ka qenë e modhe. Duke qenë se jo çdo kush i ka mundësi, Allahu subhanahu wa taala i ka dhonë një mundësi tjetër robit ti. Kush është kjo? I ka bo, si ate që shkon në haq, si ate që rrinë shpi, këto ditët i ka bo të madhnushme. Pranaj, puna në këto 10 dit është më e madhe se çdo pun tjetër. Ne dim fare mirë që haqi është adhurimi madhë. Kush kthehet nga haqi, do më thonë, me haqë të pranum, është si kur të ka dal nga barku nonës, lahet ka gjunafet, i falin gjitha gjunahet. Edhe Allah subhanahu wa ta'ala i ka bo ati që s'ka mundësi me shku, e me rritë më shpi, i ka thonë, ke 10 diqin, shfrydzojen maksimum, se puna në këto 10 dit, është më e mirë se sa puna në çdo dit tjetër të vitit. Pra i ka bo të dy, si ate që shkon haqë, e si ate që rrinë, ta shfrydzojen këtë 10 diqë. Ai që shkon haqë ka shpërbimin tjetër, e në ti që rrimë shpitate, shfrydzojen ma adhurim, se noshta mund të arrish shpërblim të madh. Noshta mund të arrish shpërblim të madh. Mirë po vlezën, duhet që robi mos harrojë edhe i gjo tjetër. Duhet që të largohet ka gjunahet, të bëj tobe, pëndohet e ka Allahu subhanahu wa ta'ala, ti kërkoj falja Allahu subhanahu wa ta'ala, ti kërkoj falja Allahu subhanahu wa ta'ala. Noshta një gjunah mund të bëhet shkak që ti të pengohesh nga bërja dhe kryerja e veprave të mira. I gjuno. E pse robi ta humi veten e vet? Me urujt ka gjunahi, me urujt gojen, me urujt veshin, me urujt barkun nga ushimi haram, me ju largu vlezën dashun. Sa më shumë, se gjunahi të largon nga mëshira Allahut. Puna mirë të afron të ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Mirë po njëra mund bëhet pëngjes ndaj tjetrës. Në është anaj gjunah që ti nuk i dhemen, mirë po të pëngon. Nuk ta bon marë që ti me vazhdu me bo pun të mira, me përmend Allahu subhanahu wa ta'ala. Se po rrite duke fol kot, e duke umor me halët e punve tjerve, nuk do të kesh kohë që ti të meresh me dhikrin dhe me përmendjen Allahu subhanahu wa ta'ala. Prandaj, sa më shumë, robi të largohet dhe t'i shfrytëzoj këtë ditë me punë të hajrit. E përmenën dhezën se noshta aji i cili qëndron më shpine vetë, mund boj dhe mund të shfrytëzoj prej adhurimit edhe prej punëve të mira, aji shumë sa që noshta mund të arri dhe ata të cilët kanë shku në haqë. Njëri i poet thot disa vargjet bukrat lezeqme, për këtë ndjesi që ndjen robi, ja sa irina i lelbejti la atiki, le kad sirë të më gjusumen, o sirë na nahnu arwaha, o ju që keni shku për në qabën e madhnushme, ju keni shku me trupin tuj, mirë po edhe ne kemi shku me shpirtin ton. Robi ka qef me shku, dëshira është e madhe. Inna aqamna ala udhrin wa kad rahalu, wa men aqama ala udhrin kemen raha,
ne kemi qëndru për shkak të justifikimit. S'kena pas mundësi me shku. S'na u bë marr me shku. Mirpo, ai i cili qëndron me i justifikum, është si puna atij që e ka bë veprën e mirë dhe ka shku. Prandaj vëllezër dashun, falënderimi i takon Allahut subhanahu wa taala, i cili na ka mundsuar me qenë gjallë këtë ditë. Prandaj vëllezër, me shfrytëzuar sa më shumë, e lusim Allahun e madhnushëm që të na e bi marë me arrit ditën e Arafatit, se vallahi është mundësi e madhe. Ditë Arafati, edhe ditë e Gjuma, vallahi duhet me shfrytëzu maksimum, me dua dhe me përgjërim dhe Allahut subhanahu wa ta'ala. E lusim Allahun e madhnushëm që haxhilerve t'ju alecoj haxhin e tyne. E lusim Allahun e madhnushëm që çdo kujt prej nesh t'ja sjelli marë me shku dhe me vizitu Qabën e madhnushme. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që na i fali neve gjunahet, na i ngrej neve gradat, mos dalim nga kjo gjuma, vetëm se me gjunahet falme, me zemrat bashkume, me pun të ngrit me kjo Allahu subhanahu wa ta'ala, me mirësi dhe bekatit zbrit me prej Allahu subhanahu wa ta'ala. E lusim Allahun e madhnushëm që t'ju alecoj halët dhe brengat muslimanve kudo ku janë. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah.